Një debat i nxehtë është zhvilluar së fundmi gjatë një emisioni të dedikuar për ngjarjet brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP. Ish-banori Gert Fera ka hedhur dyshime mbi një nga banorët më të komentuara, Egli, duke ngritur pikpyetje për sinqeritetin e saj brenda lojës. Sipas Gertit, dinamika në shtëpi ka ndryshuar shumë, sidomos me afrimin e finales. Teksa po diskutojnë mbi raportin që Egli krijoi brenda shtëpisë me Gjestin, Gerti shprehu dyshime mbi vërtetësinë e ndjenjave që ajo ka treguar gjatë qëndrimit në loje. Sipas tij, Egli, e cila brenda shtëpisë ka krijuar një afrimitet të fortë me Gjestin, duket se ka pasur një marrëdhënie tjetër jashtë shtëpisë, gjë që ka ngritur dyshime për qëllimet e saj. Ai përmendi se pas daljes nga shtëpia, Egli ka ndryshuar qëndrim dhe se ky ndryshim mund të jetë një përpjekje për të rregulluar imazhin e saj publik. Gerti e konsideroi këtë sjellje si një lëvizje strategjike për lojë dhe për të tërhequr vëmendje. Ai ngriti pikpyetje nëse afrimiteti i krijuar brenda shtëpisë ishte i sinqert apo thjesht një taktik për të fituar simpatinë e publikut. Gjatë bisedës, Gerti zbuloi se ditën kur Egli hyri në shtëpi, ajo u shoqërua nga një person i quajtur Mario, i cili është instruktor palestre. Sipas Gertit, Egli dhe Mario janë njohur në palestër dhe kjo ka ngritur dyshime mbi sinqeritetin e afrimitetit të Eglit me Gjestin brenda shtëpisë. Në përfundim, Gerti vuri në dyshim qëndrimin e Eglit dhe pyeti nëse ajo po luan për lojë dhe vëmendje, duke shfrytëzuar raportin me Gjestin si pjesë të strategjisë së saj. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, të lini një koment dhe të shpërndani me miqtë tuaj. Për më shumë përmbajtje interesante, klikoni butonin subscribe dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet duke shtypur ikonën e zilës. Vizitoni kanalin ton për të mos humbur asnjë video të re. Ju presim!